Horoskopi ditor data 8 korik 2024 i njohi me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qiell zodiakale. Për mos humbur asnjë tjetër zhvillim, bëni subscribe në Publiaj. Nisim me shenjën e parë zodiakale që është Dashi. Ndryshimet e humorit tuaj do të jenë diçka spontane, por dhe e qëllimshme ndonjëherë nga ana juaj, sepse do të jeni të pakënaqur me vendimet që familjarët tuaj marrin kudrejt jush apo dhe komplet familjes. Demi, ju e kuptoni se keni një marrëveshje të cila luhet në prapasken. Pyesni një person për kompetencë se çfarë po ndodhi nga krau tjetër, nuk jeni ju personi autorizuar se çfarë duhet rrezikoni në lidhje me vendimarrjen. Binjakët, është koha të ndërmerrni përgjegjësitë që po shmangnit. Do t'ju kërkohet të bëni diçka që është e pakëndshme, ndërsa e keni të lehtë përballin me fakte dhe figura. Gafordhja, ju pret një zim shpirtëror dhe spiritual. Prej kohësh po mendoni se çfarë do të bëni me jetën tuaj, duke patur një sistem besimi që i tejkalon gjërat e zakonshme si paraja, statusi apo komforti fizik, do t'jeni më unik. Luani, po përjetoni një ndryshim radikal i cili po mbart në vetvete një frikë dhe një pjesë e juaja do t'i bëjë gjërat të mbeten ashtu sikur se janë, por kjo do t'jetë e pamundur nëse do të kërkoni gjërat që duan. Virgjëresha, qëndroni të kujdesshëm dhe i paparashikueshëm në gjërat spontane, kjo do t'i shkaktoj shumë çështje të cilat ju do t'jeni në monotoni. Në vend që të përpiqeni të korrigjoni mikun tuaj, përpiquni të jeni shok i mirë. Peshorja, nëse dikush do të risjellë probleme vëmendjen tuaj, merrni seriozisht, është më mirë të rishikoni një projekt të gabuar se sa ta shtyni atë, sepse çdo dështim ka për të rënë mbi ju. Akrepi, disa sekrete do të dalin në dritë, megjithëse jeni të vetëdijshëm për këto informacione, rrethojeni nga frika, por dhe nga shpresa për gjërat të cilat duhet të shkojnë mirë. Shigjetari, një situatë familjare po kërkon qëndrim kritik nga ana juaj, është koha të kërkoni ndihmë për të afërmit dhe për situatat e vështira. Duhet pranoni se kjo është një situatë jashtë kontrollit tuaj. Britsjapi, tregoni të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Jeni lodhur duke pretenduar se të tjerët po bëjnë më të mirë në mundshme, kur përballen me gjëra që nuk kanë kuptim për ju, flisni. Kjo do të shkaktojë më shumë siklet tek të tjerët. Vijoj me shenjën e ujorit. Është koha të përmirësoni situatën tuaj financiare dhe kjo do të thotë se duhet të kërkoni një pagë më të mirë, të eliminoni borxhet ose të vendosni gjithashtu dhe disa para më një anë. Do të jetë gjëja më e mirë që mund të bëni për të ardhmen tuaj. E 12-a zodiakale Peshqit. Për momentin keni një imazh të krisur dhe mund të jetë i pafavorshëm për veten tuaj. Bëni si ritual monitorimin e dialogut, të cilin mund të jetë i brendshëm dhe zëri juaj që ka për të ndriçuar dhe trajektorin tuaj profesionale.